mora vesh që ka dy ditë që ju po bëni lami në këtë hotel. Mos u ankuan nga recepcion nga hoteli? Në fakt ato u ankuan pak, po në të njëjtën kohë ju duan dhe shumë, sepse mendojnë që i keni dhënë shumë jetë hotelit. Edhe një vend shumë i bukur, edhe po e shijoj maksimum, edhe po kënaqemi shumë sepse jena një ekip shumë e mirë. Shkurt tam ka përzgjov. A mendon se të ka përzgjedh për interes? Ja. Ma herët në periudën e maheshme i kom po pishinat. Mëse fut vetë mikrofonin. Mikrofonin, po po mundura mikrofonin për mësë me fut nuj. Kjo, kjede me këni farbajati dhe me kuri kom bunë këto sene, ti si e kon kërka. Ne jeste s'ka lidhje. Se vde i? Kusho? A jë mirë? Po po mirë. Si Sultan Sulejmani e tu duk. Op, mes Turqis. Këtu me mua është Erol Edgin. Erol, qok hosh geldiniz, qok memnunum. Ne arıyorsunuz burada? Tatil mi, iş mi? Ne oldu? Biz sizi kaptık, aldık burada. Ben böyle bir konser için geldim. Geldiğim zaman bir iki gün kalıyorum.